Momentalisht ndodhemi në veri të Zveçanit, ku punëtor të kontraktuar nga Qeveria Republikës Kosovës po largojnë billboardin me fotografinë Putinit dhe të Vučićit. Në Republikën e Kosovës nuk ka vend për figura të diktatorëve, të pushtuesve, agresorëve. Ne jemi një vend demokratik i përcaktuar qartë për vlera perëndimore, prandaj që nga sot në asnjë cep nuk do të lejohet simbolika të diktatorëve apo të vendeve të cilat janë agresore në raport me Kosovën dhe ekzistencën e saj. Rendi dhe ligji në së cilin cep të Republikës Kosovës, pap asë një përjashtim edhe në komunat e veriut të vendit tonë, sigurisht që këto duhet të largohen, për shkak se orientimi Kosovës nuk mund të pranoj figura të tila kontraverze për globin, po sigurisht edhe për rajonin tonë. Kështu që kjo është vetëm një aksion i cili do të vazhdoj edhe me largimin e simboleve dhe shajave të tjera cilat nuk e në përputhje me legislacionin e fuqinë e Kosovës. Oh, no, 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 no,